Forcat e sigurisë së Sirisë raportohet se kanë vrarë të paktën 13 persona në një tjetër ditë dhune kundër protestuesve që po kërkojnë përfundimin e regjimit të presidentit Bashar al-Assad. Gjakderdhja ndodhi gjatë fundjavës kur në disa qytete u mbajtën demonstrata masive kundër regjimit të Assadit pas faljes së xhumas. Veprimtarët për të drejtat e njeriut kanë konfirmuar se më se 2150 vet janë vrarë nga goditja e forcave të qeverisë prej muajit mars, kur filluan protestat kundër regjimit të presidentit Bashar al-Assad. Ndër të vrarët janë më se 1700 civil dhe afro 400 pjesëtar të forcave të sigurisë, shumica prej të cilëve thuhet se janë vrarë nga luajistët e Assadit, pasi ata kanë dezertuar me qëllim që të mbrojshin civilët nga goditjet e përgjakshme. Një grup në rrjetin shoqëror Facebook në internet me emrin Revolucioni Sirian 2011, që është forcë motorike e protestuesve në Siri, ka kërkuar nga sirianët që të bashkohen demonstratave masive gjatë muajit të Ramazanit, që filloi me një gusht duke thënë se secila ditë në Ramazan është xhuma. Dhuna e fundit në Siri ndodhi përkundër presionit në rritje ndaj regjimit të presidentit Assad që ta ndal goditjen. Edhe njëherë sekretari amerikan në shtetit Hillary Clinton në Washington ka përsëritur se presidenti Assad e ka humbur legitimitetin dhe se Siria do të ishte më mirë pa të. Motej Clinton theksoi se brutaliteti i vazhdueshëm i regjimit Assad po e nxit komunitetin ndërkombëtar, ka pasur rritje të dënimit jo vetëm nga bota, por në veçanti edhe nga rajoni, tha Hillary Clinton. Në këtë kuadër, ajo theksoi se do të punohet për izolimin e regjimit të Assadit. Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të punojnë me partnerët tanë që këtë konsensus në rritje të shndërrojnë në presionin dhe izolimin në rritje ndaj regjimit të Assadit, tha Hillary Clinton. The legitimacy to lead, and it is clear that Syria would be better off.